السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gjematin që Zoti ka themeluar përmes Hazrat Mesiut të premtuar alayhis salam dhe të cilin gjithashtu e nderoi të bashkohej me të parët. Ky nder edhe ky xhamat nuk është ndonjë nder i thjesht. Mira e mira musliman të sinqert kanë kaluar që kërkonin këtë epokë të bekuar. Ndaj çdo kush ndër nesh i cili kujton se është në xhamatin e Mesiut të premtuar, duhet të hedh hapat për të bërë ato vepra që kishin bërë të parët. Ata kishin bërë beslidhjen me Hazret Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, duke hyrë në umetin e tij dhe duke qëndruar nën edukimin e tij, krijuan një kontakt aq të fortë me Zotin e Madhërisëm, saqë Zoti tha rreth tyre: "Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah." Janë ata që e shitën jetën e tyre për ta fituar pëlqimin e Zotit të Madhërisëm. Pra, për të ndjekur porositë e Allahut, ata u vështirësuan, jetën e tyre e vunë në rrezik. Të vetmin qëllim që kanë pasur ata ishte ta fitonin pëlqimin e Allahut. Pastaj edhe Zoti i ka bekuar dhe i ka begatuar pafundësisht. Eshabet e profetit përpiqeshin të ndjeknin mësimet e Kuranit. Madje ata kishin dëshirë ta fitonin pëlqimin e Zotit aq shumë saqë pyesnin Hazrat Profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam se çfarë vepra të mira duhet të bënin. Disa prej tyre e pyesnin të dërguarin e Allahut aq shumë saqë Zoti dërgoi një ajet që u thot: "Mos bëni shumë pyetje gjatë zbritjes së Kuranit, sepse disa porosi që po lypni mund t'ju fusin në vështirësi." Pra, Zoti është Raufun bil ibad. Ai është shumë zemërbut ndaj robëve të tij. Ata i shikon me një mëshirë shumë të veçantë, që shpëton robin nga shqetësimet. Atë rob
i cili për hir të Zotit dëshiron të bëhet gati për të përballur me çdo lloj shqetësimi, bëhet gati për të plotësuar të gjitha porositë e tij. Edhe Zoti tregon mëshirë të veçantë ndaj tij. Pastaj ata që krijojnë lidhje të fortë me Zotin në shoqërinë e tyre, ata pasqyrojnë atributet e Zotit, duke u përpjekur për t'i kryer urdhrat e Zotit. Edhe me krijesat e tij, ata tregohen të mëshirshëm, u aplotësojnë të drejtat. Ky është Islami i vërtet, që ja mundson kontaktin robit me Zotin e tij. Dhe pastaj robi kthehet te krijesat e tij për t'i ndihmuar. Ashabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishin gjetur pikërisht këtë Islam të vërtet. Edhe këtë e përvetësuan dhe treguan modelin e tyre se si ndiqet ai. Po këtë na mësoi Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam, sepse për këtë shkak ai kishte ardhur. Prandaj për këtë ka nevojë që secili prej nesh ta analizojë veten. Lidhur me këtë, unë do të lexoj disa fragmente nga shkrimet e Hazrat Mesihut të premtuar alayhis salam, të cilat na kujtojnë fuqishëm për ta kontrolluar veten. Në fragmentin e parë që kam zgjedhur, Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam ka dhënë një skicë të botës së sotme dhe pastaj thot se xhamati si duhet të jetë. Rreth dietarëve të përgjithshëm, të cilët nuk e pranuan imamin e kohës, ai thot: unë shoh që sot në përgjithësi gjendja e dietarëve është ajo që thot Kurani: lima taquluna ma la taf'alun. Domethënë Allahu e tha në Kuranin famlar, dhe kjo është gjendja e ulemave sot. Pse thoni atë që nuk e bëni vet? Thot, kjo është gjendja e shumicës së tyre. Besimi në Kuran ka mbetur vetëm me fjalë, përndryshe njerëzit gjenden tërësisht jashtë pushtetit kuranor. Në hadithe përmendet që do të vinte një kohë kur Kurani famlar do të shkonte në qiell. Unë e di me të vërtet që ka ardhur ajo kohë ku mund të gjesh sot pastërtinë e vërtet dhe takuan që fitohen duke ndjekur Kuranin. Nëse nuk do të kishte një gjendje të tillë, atëherë pse Zoti do ta themelonte këtë xhamat? Kundërshtarët tanë nuk e kuptojnë këtë, por ata do të shohin se vërtetësia jonë përfundimisht do të dalë në dritë. Zoti i Madhërisëm vetë po përgatit një xhamat të tillë që beson në Kuranin famlart. Pra, kjo është një përgjegjësi e madhe që Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam i dha xhamatit. Ai kështu shpreson nga xhamati që do të jetë besnik ndaj Kuranit famlart. Dihet që të besosh në Kuran nuk do të thot vetëm ta besosh atë si një libër, por ta kthesh në veprim atë. Mesihu premtuar thot, do të hiqet çdo lloj ngatërese nga ai xhamat. Pra, ka nevojë të bëjmë një kontroll që ne të shikojmë a jemi të lirë nga ngatëresat dhe përzierjet e kësaj bote. Thot, dhe do të krijohet një grup i kulluar. Ky është pikërisht ai xhamat. Ndaj unë ju porosit që t'i zbatoni përpiktas urdhrat e Kuranit famlar dhe sillni një ndryshim të tillë në jetën tuaj, që kishin sjell ashabët e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Të mos ndodh që dikush duke ju parë ju të rrëzohet. Pra, çdo ahmedian duhet të jetë një model për të tjerët. Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam thot, unë gjithashtu them
se çdo njeri e ka për detyrë të largohet nga gënjeshtrat dhe trillimet. Ndaj, sipas kriterit të profetizmit, ju duhet ta ndiqni këtë xhamat. Do të thënë ndiqeni atë xhamat që synon ta ndjek rrugën e profetizmit. Thot, unë e di që kur vjen bekimi i Zotit dhe bie shiu i mëshirës dhe kur bien shiu i mëshirës së tij, atëherë bashkë me pemë dhe bimë të dobishme dalin edhe shkurre helmuse. Ai tregon në libra të tjerë që do të lindin edhe njerëz që do të bëjnë pretendime të rreme. Ai thot, andaj çdo njeri është i obliguar që t'i lutet Zotit për përmbushjen e qëllimeve të tij dhe të angazhohet në lutje. Themelet e xhamatit janë mbi ajetet e Kuranit dhe hadithet e të vërteta. Pastaj edhe Zoti vet na dha një vul për ndihmën e tij ndaj këtij xhamati, pra për ndihmën e tij ndaj këtij xhamati prej qiellit dhe prej tokës. Pra bëhet fjalë për shenjat e vërtetësisë së Mesihut të premtuar që janë edhe qiellore, po ashtu edhe toksore. Kjo vul është e tillë që e argumenton vërtetësinë e tij para të gjithëve. Thot, dijeni mirë, ai që vjen prej Zotit, atij i jepet një vul, e cila është vula muhamediane, dhe të cilën nuk e kuptuan kundërshtarët fatkeq. Në këtë kohë, çdo kush që vjen prej Zotit do të vi vetëm në shërbim të Hazret Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe me vulën e tij. Dhe me vulën e tij ai do të punojë. Por njerëzit nuk e kuptojnë. Por Hazret Mesihu premtuar alaihi salam thot, por ju jepni modelin tuaj në mënyrë që bota të kuptojë që ky xhamat ka dalë për të krijuar një kontakt të veçantë me Zotin. Pastaj ai thot, o xhamati im, Zoti qoftë me ju. Ai i plotfuqishëm dhe i mëshirshëm ju bëft gati për udhëtimin e botës tjetër, mu ashtu siç ishin përgatitur ashabet e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dijeni se kjo botë është asgjë. E mallkuar është jeta që është vetëm për këtë botë. Dhe fatkeq është ai, të gjitha brengat e të cilit janë vetëm për këtë botë. Nëse xhamati im ka ndonjë njeri të tillë, atëherë ai më kot e konsideron veten pjesë të xhamatit tim, sepse ai është si një deg e thatë që nuk sjell asnjë fryt. Pastaj duke treguar mënyrën më të mirë për edukimin dhe qëndrimin ton, ai thot, ndaj sipas meje, mënyra më e mirë për të qenë në rrugën e vërtet është, dhe nuk besoj të ketë ndonjë mënyrë tjetër më të mirë se sa kjo, që njeriu të mos tregojë asnjë lloj arrogance apo krenarie, as me dijen e tij, as me pasurinë e tij, e as me fisin e tij. Shpesh njerëzit mburen pikërisht për këto gjëra. Dikush krenohet për dijen e tij, dikush për fisin, dikush për pasurinë. Hazuri thot, Mesihu premtuar alaihi salam thot se nuk duhet të keni asnjë lloj arrogance. Pastaj thot, kur Zoti i Madhërisëm i dhuron dikujt aftësinë e të pamurit, ai e kupton që çdo dritë zbret nga qielli dhe njeriu gjithmonë është nevojtar i dritës qiellore. Edhe syt nuk mund të shikojnë derisa nuk u vjen drita e qiellit që gjithashtu zbret nga qielli. Derisa nuk u vjen drita e diellit që gjithashtu zbret nga qielli. Po ashtu edhe drita e brendshme e cila i liron të gjërat dhe në vend të tyre ngjall dritën e pastërtisë dhe takuas, gjithashtu vjen prej qiellit. Sinqerisht ju them të vërtetën, takuaja e njeriut, besimi i tij, adhurimi që bën ai dhe pastërtia e tij, të gjitha këto vijnë prej qiellit dhe varen nga bekimi i Zotit. Nëse do ai le të qëndrojnë, nëse do ai i lë të qëndrojnë
te njeriu dhe nëse do ja largon. Pra, kur të gjitha mirësit janë prej Zotit dhe se qëndrimi apo jo i tyre te njeriu varet nga dëshira e Zotit, atëherë për çfarë mund të krenohemi? Askush nga ne të mos ketë krenari as për takuan e tij, as për besimin e tij, e as për adhurimet dhe lutjet që bën ai, as për pastërtinë e tij. Po ashtu, edhe në gjërat e kësaj bote nuk duhet të krenohet. Çdo gjë vjen prej Zotit, ndaj gjithmonë duhet të jemi të porulur para Zotit. Hazrat Mesihu premtuar Islam vazhdon të thotë, pra kjo është ajo që ndryshe quhet njohja e vërtet, që njeriu të kujtoje veten asgjë dhe duke u derdhur te pragu i Zotit, pra duke menduar veten si asgjë, duke u derdhur te pragu i Zotit me shumë përullësi dhe pa aftësi, ti lyp bekimin e Zotit dhe ti kërkoje atë dritë njohjeje që i djeg tërësisht dëshirat e nefsit dhe që për brenda ti ndez një zjarr e fuqi për të bërë veprat e mira. Pastaj, nëse ati i jepet në një pjesë e bekimit të Zotit dhe i dhurohet në një qetësi, atëherë ai nuk duhet të mburret për ta. Madje duhet të porulet edhe më shumë. Pra, kur hapen dyert e bekimit të Zotit dhe nëse njeriu kupton që Zoti i tregon mëshirë, atëherë ai duhet të përparojë në porullsi edhe më shumë. उसकी फिरौतनी और इनकिसार में और भी तरक्की हो जो अल्लाह ताला के फजल खुलने. Thot, sepse sa më shumë ai do të kujtojë veten si asgjë, aq më shumë do t'i zbresin dritat dhe ndjenjat shpirtërore, të cilat e forcojnë dhe ndriqojnë edhe më shumë. Nëse njeriu do të ketë një besim të tillë, atëherë mund të shpresohet që gjendja e tij morale do të përmirësohet. Ai që veten e kujton diçka, edhe në çështjet e botës, tregohet arrogant dhe pastaj me kalimin e kohës, ai bëhet i tillë që fillon të mallkojë të tjerët duke i kujtuar si të poshtër. Pra, kur ka arrogancë, njeriu nuk i përfill të tjerët. Prandaj, siç u tregova, secili prej nesh duhet të analizojë veten, që apo përpiqemi për ta ndjekur këtë mënyrë të bukur që ka treguar Hazrat Mesihu premtuar Islam apo jo. Ai pastaj thot në një vend, o njerëz fatmbar, kapeni fuqishëm mësimin që Zoti më ka dhënë për shpëtimin tuaj. Kujtojeni Zotin një dhe vetëm dhe asgjë mos shoqëroni me të, as diçka nga qielli e as nga toka. Zoti nuk ju ndalon të përdorni mjetet, por ai që heq dorë nga Zoti dhe mbështetet në mjetet, ai është idhujtar, pra mushrik. Nga shumë kohë më parë, Zoti vazhdimisht po thotë se e vetmja rrugë shpëtimi është pastrimi i zemrës. Ndaj, bëhuni të pastër nga zemra dhe largohuni nga moria dhe zemërime vetjake. Zemërimi dhe moria e shkatrojnë njeriu dhe ja djegin të gjitha virtytet. Mesihu premtuar Islam thot, largohuni nga moria dhe zemërime vetjake, nga zemërimet vetjake. Ka shumë lloje ndyrësirash në nefsin e njeriut që urdhëron për të keqen, pra në nefsin amara. Por ndyrësira më e keqe është ajo e arrogancës. Arroganca është e keqja dhe mëkati më i madh. Nëse nuk do të kishte arroganca, nuk do të kishte asnjë pabesimtar. Ndaj, bëhuni të përulur nga zemra. Në përgjithësi, jini dashamirës të njerëzve të tjerë, kur u jepni mësimin se si duhet ta fitojmë xhenetin. Tani dietarët tanë, misionarët tanë që dedikojnë veten, po bëjnë shërbime të mëdha, por nganjëherë kur ata fillojnë të merren me çështjet vetjake, atëherë gabojnë dhe ata i pret arroganca dhe egoja e tyre. Pra, Hazrat Mesihu premtuar Islam thot, ju që jepni mësimin se si duhet ta fitojmë xhenetin, kjo mësimdhënie juaja si mund të jetë e sinqert
nëse do të jeni keqdashës të tyre në këtë botë pak ditëshe. ये आवाज तुम्हारा कब Pra, në çështjet personale, në vend të dashamirësisë, të mos zër vend dashakeqësia. जो अपने मामलात आ जाए Mesiu premtuar Islam thot, porositë e Zotit kryeni me frikën e sinqertë që buron nga zemra, sepse juve do t'ju kërkohet llogari për to. Pra, duhet të kemi frikën e zemër që të kryejm obligimet tona, sepse do të përgjigjemi para Zotit. ये खौफ पैदा करो। Thot, फरमाया lutuni shumë në namazet tuaja, në mënyrë që Zoti t'ju tërheq drejt vetës dhe t'ju pastroj zemrën, sepse njeriu është i dobët. Çdo e keqe që zhduket nga ai mund të zhduket vetëm nga fuqia e Zotit. Dhe derisa njeriu nuk fiton fuqi prej Zotit, ai nuk mund të gjejë fuqi për të hequr asnjë të keqe. Islami nuk është vetëm që të thoni shahadetin me goje, por realiteti i Islamit është ai që shpirtrat tuaj të derdhen te pragu i Zotit dhe dhe ju të filloni të jepni përparësi atij dhe urdhrave të tij. और खुदा और उसके Sidomos gjatë këtyre ditëve, çdo ahmedian duhet të ketë këtë gjendje, në mënyrë që ne të mbledhin sa më shumë bekimet e Zotit. Thot, o xhamati im dashur, कि अल्लाह ताला के फजलों को dijeni mirë që bota ka ardhur te fundi i saj dhe një revolucion i vërtet ka filluar të përhapet. Ndaj, mos e mashtroni veten समझो dhe sa më shpejt bëhuni të përsosur në vërtetësi, në drejtësi. इनकलाब नमूदार हो Pra, kjo është një porosi shumë e rëndësishme. अपनी जानों को धोखा मत दो Të fitojmë vërtetësi dhe drejtësi në kontakt me Zotin. कामिल हो Ta adhurojmë atë duke qenë shumë të sinqertë, të kryejm detyrimet që kemi ndaj robëve të Tij. प्यार करो सच्चाई अल्लाह ताला से Dy janë urdhrat kryesore të Zotit: इबादत में plotësimi i detyrave ndaj Zotit कुकुल edhe plotësimi i detyrave ndaj robëve të Tij. Duhet të kemi sinqeritet dhe vërtetësi në to, në shërbimet e xhamatit, në lidhjet tona të ndërsjella. Në të gjitha këto duhet të kemi drejtësi dhe vërtetësi. Thot, Kuranin famlar ta keni udhëheqës dhe në çdo gjë kërkoni dritë nga ai. Gjithashtu edhe hadithet mos i anashkaloni, duke menduar të jenë sikur të jenë të pavlefshme, sepse ato janë shumë të rëndësishme. Ato janë mbledhur me përpjekje shumë të madhe, por nëse ndonjë gjë nga hadithet bie ndesh me Kuranin, atëherë mos e merrni hadithin e tillë në mënyrë të mos bini në rrugën e gabuar. Kuranin famlart ju ka përcjell Zoti i Madhërisëm në mënyrë shumë të sigurt. Ndaj, vlerësojeni këtë libër të pastër ashtu siç duhet. Mos i jepni epërsi askujt mbi të, sepse e gjithë drejtësia dhe vërtetësia varet vetëm nga ai. इस पर किसी Domethënë ndjekja e rrugës së drejtë dhe të vërtet mund të bazohet vetëm në Kuranin famlar. सच्चाई और सच्चाई पर चलना Fjalët e ndonjë njeriu ndikojnë te njerëzit e tjerë varësisht nga shkalla e besueshmërisë së tyre ndaj njohjes dhe takuas së atij njeriu. Pra, kur do të shtohet njohja dhe takuaja jon, atëherë me bekimin e Zotit, fjalët tona do të kenë ndikim tek të tjerët. Pastaj, duke pasur besim në premtimet e Zotit, Hazrat Mesiu premtuar selam thot: mbani mend, të dashurit e Zotit nuk janë ata që kanë rroba të bukura dhe që gëzojnë pasuri të bollshme, por te Zoti të dashur janë ata që fesë i japin përparësi mbi botën dhe me sinqeritet të plot bohen të Zotit. Andaj kushtojini rëndësi këtij të fundit e jo të parit. Domethënë, mos bëhuni të botës पर मुकदम कर लेते edhe bëhuni të fesë. खालिस खुदा Nëse ये हो जाते हैं बस तुम इस अमर की तरफ तवज्जो करो nëse unë për gjendjen e xhamatit atko, gjendja e xhamatit ishte shumë e mirë, por Mesiu premtuar selam thot, nëse unë do të shoh gjendjen e xhamatit, gjendjen e sotme, unë pikullohem shumë. दुनिया पैदा हो रही थी लोगों में लेकिन Ende ka shumë rrugë për t'i bërë, ka shumë nivele për t'i arritur, अपनी नजर करूं por kur shoh tek premtimet e Zotit që mi bëri ai, जोर हालत है atëherë këto pikëllime बाकी हैं kthehen në shpresa. तय करने हैं लेकिन जब अल्लाह ताला
ताला के वादों पर sepse जो उसने मुझसे njëri prej premtimeve të tij është gjithashtu ky وَجَعِلُوا الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Do me thënë, unë do t'i bëj ndjekësit e tu mbi zotërues ndaj jo besimtarve deri në ditën e Kiametit. Pra, në kohën e Mesihut të premtuar alayhis salam, ai ka pas këtë shqetësim. Pra, në kohën e tij kur xhamati ka qenë në një gjendje shumë të mirë nga ana shpirtërore. Tani ne që jemi larg kohës së tij, atëherë ne duhet të kemi më shumë shqetësim. Ne duke qëndruar larg tij mos të devijohemi. Për këtë duhet të shqetësohemi. Ai Mesihu premtuar alayhis salam thotë, kjo është e vërtetë që Zoti do të bëjë që ndjekësit e mi të mbizotrojnë jo besimtarët. Por edhe kjo është e vërtetë që ndjekësit e mi nuk mund të bëhen ndjekësit vetëm nga bejti, duke bërë bejt në dorën time. Ata mund të bëhen ndjekësit e mi vetëm atëherë kur do të kenë bindje të plot, të humbet në bindje, të humben tërësisht në bindje. Vetëm atëherë ata mund të quhen ndjekësit e mi. Me këtë shihet që Zoti ka caktuar një xhamat të tillë, pra me këtë shihet që Zoti ka caktuar një xhamat të tillë në ndjekjen time, i cili do të humbet pas ndjekjes time. Po thot se me këtë unë qetësohem dhe shqetësimi im shndrohet në shpresë. Thot, sidoqoftë, unë shpresoj vetëm në premtimet e Allahut dhe është vetëm ai që më siguron qetësi. Xhamati është i dobët dhe unë jam i detyruar t'ju porosit që krijoni një lidhje të sinqertë. Vetëm atij jepni përparësi edhe kini modelin e profetit, modelin e xhamatit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për që jepte epërsi fesë ndaj botës. Ai thot, Mesihu premtuar alayhis salam thot, mbani mend, nëse dikush që është në xhamatin tim kërkon botën dhe nuk e synon ahiretin, te Zoti ai nuk është në xhamatin tim. Te Allahu vetëm ai është në xhamatin tim që braktis botën. Mos mendoj njëri që ai mund të shkatërrohet me këtë mendim nëse braktis botën. Ky mendim është i gabuar dhe e çon larg Zotit. Zoti në asnjë mënyrë nuk e shkatërron atë që e bëhet i Zotit. Zoti është shumë bujar. Ai që humb diçka në rrugën e tij, vetëm ai fiton. Sinqerisht ju them të vërtetën. Zoti do vetëm ata dhe vetëm fëmijët e tyre do të jenë të bekuar, të cilët i përmbushin obligimet e Zotit. Kur nuk ka ndodhur, as nuk do të ndodhë kur, që dikush të jetë besnik i vërtet i Zotit dhe ai dhe fëmijët e tij të shkatërrohen. Vetëm bota e atyre shkatërrohet, të cilët e braktisin Zotin dhe përulen pas. A nuk është e vërtet që çdo fre është në dorën e Zotit? Pa atë nuk ka asnjë sukses, nuk mund të fitohet asnjë çështje, nuk mund të ketë asnjë qetësi. Mund të fitohet pasuri, por kush mund të sigurohet që ajo pasuri dhe familja do të hynë në punë edhe pas vdekjes? Mendojini këtë gjëra dhe sillni një ndryshim në veten tuaj. Thot, duke këshilluar xhamatin, thot, prandaj ju që keni lidhje me mua, mbani mend, bëhuni dashamirës i çdo kujt, pa dallim feje, dhe pa dallim silluni mirë me gjithë njerëzit, sepse ky është mësimi i Kuranit. Thot, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Do të thënë, ata ju ushqejnë të varfrit, jetimet edhe të zënët rob, edhe pse vetë janë nevojtar. Thot, të varfrit dhe të burgosërit që vinin në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ishin musliman,
Shikojeni pra se sa e madhe është dashamirësia e fesë islame. Sipas meje, mësimi i përsosur për virtytet e larta gjendet vetëm në Islam. Pastaj ai thot, jam i smur këto ditë kur të shërohem, dua të shkruaj një libër vetëm për virtytet dhe moralet. Pastaj Mesihu premtuar Islam thot, dua që kjo dëshirë imja të plotësohet, domethënë për të shkruar një libër, të plotësohet që të kemi një mësim të përsosur për xhamatin tim, ku të tregohen rrugët e pëlqimit të Zotit. Ndihem shumë keq kur shpesh dëgjoj dhe shoh që dikush bëri ashtu dhe dikush kështu. Nuk ndihem mirë as pak nga këto gjëra. Unë xhamatin ende e shoh si fëmijë që hedh 2 hapa para dhe rrezohet 4 hapa mbrapa. Por unë shpresoj që Zoti i Madhërisëm do ta përsosë këtë xhamat. Ndaj edhe ju përpiquni dhe angazhohuni në lutje, sepse pa bekimin e tij asgjë nuk mund të arrihet. Kur ai bekon, atëherë hapen të gjitha rrugët. Premtimet që Zoti i bëri Mesiut të premtuar Islam dhe përmbushi gjatë jetës së tij, gjatë jetës së ashabëve të tij, në disa mënyra ai po i përmbush edhe gjatë jetës sonë, edhe gjatë kohës sonë. Xhamati me bekimin e Zotit është bërë i pjekur, por bashkë me pjekurinë edhe disa të këqijat po hedhin rronjë në arroganca, egoja, siç u tregova më herët, në disa vende po shfaqen dukshëm. Padi kundër njëri tjetrit, grindje, hasmëri ndaj njëri tjetrit, po shtohen shumë. Duhet të kujdesemi për t'i larguar këto. Nëse ne dëshirojmë të hymë në xhamatin e tij të vërtet, atëherë në çdo çast ne duhet të kemi vëmendje për gjendjen tonë. Çfarë dobi do të ketë dia jonë? Nëse ajo nuk shërben në kohë për të na edukuar, siç tha Hazrat Mesihu premtuar Islam, ju përhapni mesazhin e Zotit, por kur bëhet fjalë për ju, atëherë nuk i merrni parasysh të metat tuaja. Ndaj vetëm ajo dije është e vlefshme që ndikon në rast të parë tek vetvetja. Marrëdhëniet tona derisa nuk janë transparente, deri atëherë dia jon është e kotë. Në këtë kohë, kur edhe kundërshtimi i xhamatit po merr për masa të frikshme, atëherë në çdo shtresë, ne duke lënë pas arrogancën, egon dhe dëshirat personale, duhet të tregojmë një model të shkëlqyer të virtyteve të larta. Siç tregoi Hazrat Mesihu premtuar Islam, që Zoti dëshiron që ky xhamat të ndjek modelin e ashabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Zoti na mundsoft këtë. Jumane kaluar në pjesën e fundit të fjalimit, për shkak të kollitjes sime të gjatë, disa njerëz janë shqetësuar shumë. Mora shumë fakse nga shumë vende, edhe nga vendet arabe. Disa më kanë dërguar edhe terapi të ndryshme kaq shumë, saqë nëse do të filloj ti pi të gjitha ato ilaçe, do të sëmurem edhe më shumë. Sidoqoftë, njerëzit kanë treguar dashamirësinë e tyre, Allahu i shpërbleft. Këto sëmundje ngjitse duan kohë për të kaluar. Edhe vetë po trajtoje këtë sëmundje duke përdorur ilaçe homeopatike. Edhe mjek të tjerë janë duke më ndihmuar, Zoti i shpërbleft. Kujtomuni në lutje.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.